Ne pikërisht jemi zhvendosur në hapësirën e intervistës, do të ndalemi në minutat në vim deri në përfundim të kësaj hapësire informative për të folur pikërisht për turizmin në vendin tonë. Me mua studio sa bashkuar kryetari i Unionit Turistik Shqiptar Arman Kasa. Përshëndetje. Kënaqësi që kam studio. Si do ta vlerësoni deri në këto momente, të paktën sepse thuaj se jemi deri drejt fundit, por si do ta vlerësoni ju këtë vit në aspektin turistik? Në pari do lejon të shprehem se shoh edhe gjatë intervistave që keni marrë me pushtetarët, me ministra, kryeministra, që thonë jemi në përfundim sezonit turistik. Nuk është as pak e vërtetë, sepse sezoni turistik, spaku, zyrtarisht, nga partnerët tanë, do dhe një muaj që të përfundoj. Data eksakt kur të largohen turistët e fundit nga Shqipëria, flasë për turistët e organizuar me avion charter, është data 3 tetor. Kështu që mund të themi edhe një muaj kohë në përfundimi sezonit turistik. Goxha ka kaluar në kohë, sepse kanë filluar që në maj, dhe pa dyshim që deri në datën e kemi referenca dhe kemi nxjerr konkluzionet tona, cilat për hir të vërtetës nuk janë ato që ne kemi pritur. Këtu nuk kemi fjalën për numra, sepse numrat janë, përsa i përket statistikave numrat, por ajo që është më rëndësishme për turizmin është feedbacku. Janë përshtypjet që japin turistët pasi largohen nga Shqipëria. Dhe vjen keq që e filloj me një lajm domethënë jo të këndshëm, po sepse nga gjitha përshtypjet e turistëve, pra sepse çdo turist i largohet, sidomos kompanitë e johura, kanë të detyrueshme për plotësimin e një pyetësori. Ku ndër tjera janë disa pyetje të rëndësishme, domethënë dhe pyetja që ne na shqetëson më shumë është a do ktheheni përsëri në Shqipëri? Përgjigja, domethënë pyetja që ka formularet... Po, dhe ju shqetëson përgjigja. Dhe përgjigja është që nuk besoj që do kthehem. Dhe më thonë... Ka argumente për këtë i rendisin? Pikrish, për qenë më të sakt, si do mos për turistët nërdik, në 100 veta, 4 për e tyre, vetëm 4 për e tyre kanë deklaruar se mund kthehem e prave tje. Sa përqin? 4%? Vetëm 4 veta se 4%. 4%, po. Më thonë që... Kja është aja që ne në shqetëson, sepse në qofë se ne flasim për turist kureshtarë që do të vinë të vizitojnë Shqipërinë, apo të bëjnë pushimin në Shqipëri për i vit apo dy vite, kja nuk është qëndrueshmëri po sigurisht e turizmi. Dhe ne kemi argumentat tona pse ato e kanë, ose dhe ata vetë kanë në të përësor argumentat e tyre, dhe kuptohet një ndër argumentat që infrastrukturë e keqe, konkretisht, në këmë të gjuar dhe vetë se gjatë bisetave që kemi pas me disa prej turizve, thonë që për çfarë vimë, ne s'kemi trotuar ku të ecim. Qartë. Edhe rrezikojmë të na shtyp makina. Bile njëra thoshte që kam pas incident pasi një nga makinat prekon pas hyrë të mbrozoi për tokë. Unë e kuptoj domethënë se gjitha justifikimet që ka qeveria, domethënë që janë tendera që u vonuan kryetarët e bashkive që u futën burg, thonë për sa i përket zonës Golemit, sepse zona e Golemit është e ka numrin më të turistëve. Dhe si vjet me insistimin ton, me insistimin edhe timin personalet, kryetarëve të bashkive, u arrit të shtrohen, të asfaltohen me asfalt disa nga rrugët e Golemit, por trotuaret ngelen me zhavorë se me inerte, që me të vërtet justifikohen ato që kanë thonë turistët e huaj. Përveç infrastrukturës rrugore, një ndër ato arsyetime që ato kanë, janë edhe mungesa e ndriçimit të rrugëve. Kemi pas raste, më duket se kam thënë edhe herë tjera intervista, që kemi disa raste që këta turistë, domethënë, janë kafshuar nga qentë e rrugës. Gjatë kohës që dalin për shëtitje, dalin për vrapë apo tjera tjera. Dhe mjaftojnë këto për të thënë se pse do të kthehen këtu. Pra ky është një indikator shumë i keq, cilën ne na shqetëson maksimum, sigurisht, por duhet shqetësoj edhe qeverinë, të cilët dalin edhe thonë që ne kemi 6 milion turistë. Mund të kemi 6 milion turistë duke përfshirë edhe emigrantët, kuptohet. Por në qoftë se ne nuk do të marrim masat e duhura dhe në mënyrë urgjente, këta shifra do kthehen bumerang. Pra zoti Kasa, ju e mohoni faktin që ky ka qenë sezoni më i mirë turistik i vendin tonë në të gjithë komponentët që e përbojnë një vend turistik, për vendasit të huaj sidomos. Por themi sezoni më i mirë, në qoftë se do flasim për numra, po, për shifra. Jo, po s'është kjo komponenti kryesor, kam përshtypjen për. Atëherë, domethënë ne jo rëndësishëm, por jo kryesor. Nuk kemi një ndryshim të madh, por jashtë disa gjëra të vogla, siç thashë, kanë filluar të lëvizin, por nuk mjaftojnë.
Sepse në qofë se thash, në Golem, një shtruar me asfalt disa nga rrugët, nga arteret e atyre rrugëve dytësore, por më ngënë shumë qërë e tjerë, më ngënë trotuar, ndërqimi e tjerë, në nuk më themi se është përmisuar infrastruktura. Dhe, po kështu kemi edhe plot rraset tjera për Golemin, ne kemi, e them për Golemin, sepse, unë e kam thënë dhe e tjera që Golemi është Antalya e Shqipërisë. Pasi ka numërët të madhë turistëve, prodhon numërët të madhë turistëve dhe prodhon më shumë të ardhura, sepse ka numërët më të madhë të struktura akomoduse. Por, përveç sajt, ne kemi edhe turizm tjetër, përveç turizit pushime, ne kemi një ndër atrakcionit shumë të kërkuar nga turistët e huaj, bila ata nuk besojnë të në Shqipëri, është keqë është Komani. Por rruga për shkur dhe në Koman është skandalose, është grëba gropa, dhe nuk besoj, cili do shtetë qoftë, që për të për 20 km rrugë, sa do tjetë aja kosta, nuk e merë inisiativën kur prodhon aj shumë para, që të bëjt e aksesushëm, sepse është ndër të kërkurit, unë si vjetë nuk kemë quar turistët në ekskursion për një saj rrugë, ndërkohë që ne të qëjmë në orë 400-500 veta në ditë për ekskursion, pëse du të qëjmë në orë, kur në të qëjmë këtu? Pra, përveç sajt, kemi atraksion të të kërkuar shumë nga turistët që është Syri Kalder, i cili për 2 km rrugë, edhe rruga atje, është pluhur, dhe më dhënë është gropa. Atje mos gabosh dhe me pagesë rruga? Pagesa, dakord. Po mirë, se mund të shfrytëzohet edhe për, sepse ne si dim ku shkojnë ato fondet. Edhe mund të, ajo është gjithjetër ku shkojnë fondet, por edhe mund të fusim i pagesë simbolike, dhe më dhënë, sepse, fëfunit, turismi prodhon të ardhur nga shumë mënyra. Dakord, dhe ta justifikoj. Aja është që është rëndësishme që thot ju që këto para që vilen nga turizmi, duhet të përkthehen në investimin turizëm. Kemi rastin e Sazanit, për shembull 2000 lekë vjetra, flasim 19 vjetra, është shkelja në Sazan. Megjithatë, nuk jam kundër kësaj takse. Por problemi është çfarë do shikojnë atje? Pra duhet të jetë një muzeu ushtarak, duhet të jetë diçka e tjerë, dhe këta 2000 lekë vjetra, më thon, ku do shkojnë? Ku përkthehen? Pra kemi gjëra të vogla që unë tashmë, domethënë mendoj që me iniciativë, me një vullnet më të madh qeverisë, ne mund të tejkalojmë këtë situatë. Në qoftë se ne se tejkalojmë këtë situatë, edhe nga bisedat që kam pasur me partnerët tanë ndërkombëtar, ato jam njëjtë gënjur, dhe të vitin tjetër do të vazhdojnë të qëndrojnë në Shqipëri, por nëse ndodh kështu edhe vitin tjetër, atëherë ne do ta kujtojmë destinacionin, sidomos Durrësin, si kohë aty në prallave që thonë na ishte një herë. Në qartë. Në fakt të duket dhe edhe shifra deri tani edhe ju e përmendët në niset kësa interviste që numri i turistëve gjithsesi vjen duke rritur edhe këtë vit pashtu. Si jemi informacionet tuaj me aspektin akomodues të turistëve? Është përmirësuar? Ne në fakt kemi pas probleme, pra me që kemi rritjet numrit të turistëve, se që thamë, kemi pas probleme në akomodim. Që do thotë që kërkesa për këtë vit ka qenë pak me madhës oferta. Por, investitorët privat, duke parë këtë kërkes, kanë investuar dhe po vazhdojnë të hapen hotele të reja. Jënë inauguruar disa hotele të reja, dhe hotele të mënë që kanë kapacitet, ndosha 300 dhoma, kemi dhe hotele që kanë 300 dhoma, që inauguru për të parë këtë vit, dhe vazhdojnë të bëhen, por, më thënë drejten, kemi vrejtet tona përsa i përket të shërbimit në hotele. Përveç këtyre që më përmenda, më thonë, probleme që ne kemi, që turistët, më thonë, partnerët tanë, sepse në fundfundit ata janë ata që i marrin feedbackun turistëve, kanë për këto, sa i përket infrastrukturës dhe problemeve që përmenda më lartë, kemi probleme të shërbimit në për hotele. Realisht, shërbimit në për hotele vlen për dëshiruar, në shumicën e hoteleve. Nuk plëtson standartet ose pritshmëri që ata kanë. Dhe kjo nuk vjen letë themi nga kursimi. Në qartë. Sepse do kursejnë për të marë një nga asortimentet. Ato njënë, problemi është që këto nuk kanë kulturën e duhur për të realizuar të shërbim. Pra që mungon stafi kualifikuar. E thënë në Shqipërën, e thënë me Shkoqër. Mungon stafi kualifikuar, i cilë të japë një shërbim të kulturuar në hotele, e cila shumë e rëndësishme për turistët e huaj. Sigurisht. Në fakt, në këndvështërimin të uaj, Zoti Kasa, përveç atyre që i thalë, por edhe se i themi i përselisin, ku duhet të përshëndrojt vëmendjet, paktën për sezonin arqëm turistik? Vëmendjet nga qeveria? Pa tjetër. A qeveria dhe në bashkëpunimet gjithë edhe atat cilët i evidentojnë probleme? Gjithë aktorët e fushës turizmit. Ajo, ne si privat i kemi bërë dëtyrën tonë, pasi po të reqim Shqipëri, disa nga operatorët më prestigjos të botës, e temi TUI, Thomas Cook, Der Turistik, e kompani tjera me emër, cilat
kanë filluar tashmë të operojnë në Shqipëri me turizëm të organizuar, pra me avion charter. Ajo që ngelet më shumë për të bërë është nga anë e qeverisë, si që thash, duhet të ndërhyjë më herë për përmirësimin e infrastrukturës, kryesisht të infrastrukturës rrugore dhe ambienteve, pastrimin e ambienteve, mundësisht ku ka, sepse jo gjithmonë ka mundësi, sepse Durrësi, sidomos Golemi, thash, është ndërtuar sipas skemës ndërtohet dhe shit, por aty ku ka mundësi, krijohen disa ambiente qelbruara, krijohen disa parqe të vogla, le të themi, dhe sidomos trotuaret. Trotuaret e ndërqimi që janë shumë të rëndësishëm të jenë gati vitin tjetër. Janë shumë e rëndësishme. Duket, zoti Kasa, sikur ne me këto 3-4 muaj të sezonit veror, themi që kaq ishte turizmi, ndërkohë që potencialet, paktën vendi i ka për turizm edhe të formave të tjera. Gjë që duket sikur nuk është se ka ndonjë angazhim ose aq sa duhet paktën. Patjetër, këto ky është turizmi masiv, si themin ne, turizmi pushimeve. Shqipëria ka shumë potencial turistik dhe po ta marrim në një të përmbledhur, ne aksesueshëm një rreth 20% e këtij potenciali. Pra imagjino 80% e këtij potenciali turistik nuk është aksesueshëm. Që përfshin çfarë përfshin këtë 80%? Duke përfshirë gjithë llojet e turizmit që ne ofrojmë, që ofrojmë vendi ynë. Po, po, po. Dhe për fat të mirë ne kemi mjaft resurse apo atraksione kulturore, historike, bukurinë natyrore etj. Që mund të ofrojmë turistit huaj. Dhe këto bukuri, aja që është më interesante, që është më, si thosh, që bën diferencë. Jo që bën diferencë, por që në favor të vendit tonë, përsa përket thithë e statura, është këta bukuri shiten me para pa bërë investime në shumisë e tyre. Për jashto akset të rrugore, për jashto infrastrukturën, ndërsa nuk ke nevoj për të bërë investimet më dha, sepse këto është bukuri e turizmi. Ne, si që përmenda, kemi për shumë një bukuri në tyrojë, se është Komani që nuk shfrytëzohet sa duhet, sepse mungon një copë rrugë, apo Syri Kaltër, apo shumë e shumë atraksionet tjera. Kemi përja shto turistet aventurës që ndosha se shikojnë këtë në kësy, sepse ato gjithën maleve kanë lojnë e specifik të turizmit, ndërsa të gjithë pjesët të më gjithë atraksionet tjera turistike, përfshirët ato historiko-kulturore, kanë shumë nevoj për investime, kanë shumë nevoj për pastrimin e plerave, cilat ndodhen rrugve, dhe kryeni përshtypje shumë të keqe, një opinion shumë keqe, të më thonë mos e Shqipëria është i vend i plurit dhe i plerave. E qartë, ndër pyetjet që kishte për turistët e huaj, ishte komponenti i çmimeve, zoti Kasa? Ose më sa këpër pyetjen drejt për drejt, si është Shqipëria në krahasim me vendet? Është e shtrenjtë për të pushuar? Çmimet nuk janë në këtë pyetësor, sepse kuptohet, ai e shet kur shet ofertën, kur jep ofertën klientit. Nëse varet edhe nga mirëqenia që kanë në shtetin kur ajo që ne dimë, domethënë që ne dimë, është që oferta nuk është e shtrejtë. Domethënë, ne kemi ofertën më të lirë në rajon. Vetëm me Maqedoninë, jo, me Maqedoninë më të shtrejtë pak. Por me Malinezi apo me Kroacinë nuk diskutohet, apo me Greqinë, domethënë kemi ofertën më të lirë. Kjo është fakt. Por ngajherë nuk mjafton vetëm oferta. Po patjetër. Sepse vërteta i vjen ndoshta për 100 euro apo 200 euro më lirë për paketën, por nuk gjej asnjë nga ato elementë të cilët ai ka një paket pushimesh. Sepse në fund funit turist vjen për pushime, ka kursy apo ka ditët e pushimit dhe vjen të shfrytëzojë ata në mënyrë që gjejë satisfaksion. Dhe fakti që me këto referenca apo me këto përshtypje që japi këto, nuk e gjej këtë satisfaksion në Shqipëri. Të dhënat për muajin shtator, mund të themi që janë premtuese për të vazhduar sadopak edhe këtë linjën e fluksit turistëve? Janë. Paktën ata të huaj, sepse kam përshtypjen që shqiptarët ndoshta ata që jetojnë jashtë do kanë lëvizur. Jo, janë të huajt, janë premtuese, sepse partnerët tanë, do të thonë kontraktorët, ndërkombëtar, i kanë kontraktuar këta dhoma, i kanë kontraktuar këta hotele deri në datën kur largohen çartrat. Dhe janë të detyruar t'i paguajnë, kështu që ata do i shesin këta dhoma në tregun e tyre. Dhe sepse biznes në fundit. Dhe kështu që deri në fund shtatorit ne kemi një numër të konsiderueshëm turistësh. Dhe fakti është që shtatori po verë. Po temperaturat janë përshtatshme. Janë më të lartë se sa korriku. Jeni optimist për sezonin e ardhshëm që do jetë më ndryshe për ta mbyllur? Atëherë, për sa i përket, pra ekzistoi mundësi për të ta ngritur në atë në elit turizmin dhe për ta shfrytëzuar si brin që edhe ditën tjetër ne do t'i kemi këta shifra. Ndoshta edhe pak më shumë. Do them në përmirësimin e infrastrukturës dhe gjithë. Por në përmirësimin e infrastrukturës turistike në përgjithësi. Po. Unë më thënë, kam pak shpresë realisht, duke qenë se kam edhe kontakte
sidomos me ministrin Klosi, por edhe me qeveritarë të tjerë. Nga premtimet që ata më kanë thënë, kam shpresë do të përparojnë. Nuk besoj që do t'i përfundojnë gjitha ato çfarë kërkohet, megjithëse në fakt nuk janë shumë. Do ketë diçka për premtuar, kështu se po i bën të gjitha. Do ketë disa përmirësime. Spaku, nga bisedat që un kam me ta dhe nga premtimet që më kanë dhënë, ka thënë ata dhe un besoj që do kemi një përmirësim të infrastrukturës. Un nuk them që të kemi një infrastrukturë super perfekte, sepse nuk bëhet kjo me vit, as me por spaku kemi një përmirësim të asaj që është ekzistuese. Pra, përfundojnë ata trotuarët, përfundojnë ndriçim. Në Sarand kemi disa trotuare sepse një ndër ankesat e tyre është që s'kan ku të lëvizin, rrezikohen nga makinat kur dalin xhiron rrugë. Disa lloj, domethënë, të tilla, domethënë, gjashme. Shpresojmë që sezonin e ardhshëm të flasim për rezultate pozitive. Faleminderit, kënaqësi që u pat në studio. Faleminderit ju.